Ngordhja masive shpend Venedurës, që nisi dy javët e para të muajit mars, është shoqëruar me kontradiktat të njëpasnjëshme nga institucionet përgjegjëse që nga bërja publike lajmit. Nga tre kompani që operojnë në Durrës, dy kanë mbetur tashmë pa shpend, ndërsa në stabilimentin e tretë, që merret me mbarritjen e tyre, edhe gjatë kësaj të mërkure, është pasur e njëjta problematikë. Sipas përfaqësuesve të kësaj kompanie, do të vazhdoj eliminimi nga organet përkatëse për rreth 200.000 pula që kanë mbetur gjallë, por që janë të infektuara. Ndërkohë, sipas autoritetit kombëtar të ushqimit, prej 5 javësh, situata po monitorohet dhe po ushtrohen kontrole të vazhdueshme në terren. Ky institucion thotë se është rrequr nga tregu produkti vezë kokër, duke garantuar sigurinë ushqimore për konsumatorët. Që për shfaqjes së rasteve të para të influencës aviare në vendet e Bashkimit Evropian, autoriteti kombëtar i ushqimit ka ndërmarrë masa për intensifikimin e kontrolleve. Dhe prej 5 javësh monitorohet në mënyrë të vazhdueshme dhe raportohet lidhur me gjetjet në përtregje, dyqane, mishi, për gjurmueshmërin, dokumentacionin e rregullt, për certifikatat veterinare. Në zbatim të planit kontingjencës, të miratuar me urdhër ministri, ne kemi intensifikuar kontrolet si në teren, ashtu edhe në pikat e inspektimit kufitar. Dhe nga konfirmimi i rastit të parë të influencës aviare nga shërbimi kombëtar veterinar, AKU-ja po garanton sigurinë ushqimore të konsumatorit shqiptar. Ne kemi tërhequr produktin vezë kokër nga tregu. Por në treg, edhe këtë të mërkur, nuk kanë munguar vezët, që gjatë këtyre ditve janë shtrenjtuar. Ndërsa ashtu siç është pasqyruar edhe në kronika tona informative, konsumatorët nuk e kanë fshehur frikën për konsumimin e këtyre produkteve, si të vezëve, ashtu edhe të mishit të pulës. Në lidhje me këtë problematik, Adranet ju drejtua AKU Durrës dhe mbetet në pritje të një përgjigjeje nga ky institucion, i cili, si që na bëri me dije, ditën e sotme ka zbarkuar në teren për të kontroluar njësi tregtare që ofrojnë këto produkte për konsumatorët e qytetit bregdetar.